Nesana gazeta în Kosova se od muntele zoni. Apo përpichet presidenti vendit, Hashim Thaçi, të trafikoj në pako në kuvend, demarkacioni dhe asociacioni problematik bashkë me ushtrinë e Kosovës. A është bërë oda ekonomike e Kosovës, organizat pro-qeveritare dhe pro-mafio oligarkike të lidhur me qeverin dhe ministrat të inkriminuar që për duar troket qeveris Mustafa. Pse janë kapur edhe asociacionet ekonomike nga korupcioni e krimi organizuar duke u bërë mercenar të paguar nga krimi organizuar? Si do të ndryshoj tarifat e energjisë elektrike? Pse komuna e Prishtinës tek më 31 mars ose pas 3 muajsh dështimi do të mbajmë dhjetën e parë të rregullt të kuvendit komunal të Prishtinës në vitin 2017? Nesër edhe shtojtja kulturës. Lexojë të vërtetën e gazetën nr. 1 në Republikën e Kosovës të përditshme në Kosovë.